Banorët e fshatit shkjes të njësis administrative Bushat gjatë një takimi me kandidatin e Parti Socialiste për bashkim Vaudejës Kristian Shkreli i premtuan fitore të thell në këtë zonë. Me këto muaj janë votimet, votojmë gjithë Kristian Shkrelin, një djalë i ri, djalë me vizion, djalë punëtor. Votat për Kristian s'ka nevojë me abim se dieta e hapur ju bëjë thirë gjithë e votat për Kristian Shkreli. Unë i përkas të majtës të qenës, Parti Social-Demokrate, me komandatin tem, Tom Dosh. Unë kam bani përmtimi për Izevil, s'ken arrit 80-90% vaditjes, asimetër katore së vaditte, vesh me motorra. I bëj thirë të gjithve, jo për në bërshkisi, por në bëmjetë saj media, të gjithë votusëve të bashkisë vëndajsit, ma se qoni votën tam të partia e Ljermec, edhe sa një bërish dë mashtu, sa me matë lajtë që ka, ko bi shqiptarë. Me katër matë majë, me lojë që fitoja është e sigur dhe mështetja juj është e sigur. Shkreli tha se bashkia Vaudejës do vjoj të ketë derën hapur për çdo banor, ndërsa rrugët, kanalet vaditse dhe çështjet e pronësis janë prioritet. Ju premtoj që në shkies nuk do të ketë asi rrugicë po ashtrume me asfalt. Në 25 vite, shkiesi edhe pushatin përgjësi është diskriminu. Sepse e di që në shkies e në pushat gjithmonë ka fitu Partia Socialiste e kandidat të saj. Gjana se trejtole, djegje, e dini shumë mirë se që kanë ba. Duhet me i thanë një herë për gjithmonë, stop kësaj gjajet dhe me votu Partinë Socialiste dhe Kristian Shkrelin. Në Asht, banorët thanë se vota për Kristian Shkrelin është vot për të vijuar punët e nisura gjatë këti mandati. Jo pa i thirje që banorët e Asht, votët me allan Kristian Shkrelin. Partia Socialiste ka zjetë një e në duhet për një kandidat për kërëtar bashkë. Për 8 të majtës e të djathës, Ashta duhet të mendoj për njëriun që do shërbej në 4 vitet e arshme, tha Shkreli. Për 8 të majtës e të djathës, për 8 partive, Partia Socialiste, Partia Demokratike, na duhet me votu njërin, duhet me votu djalin që jeton e është rrit dhe për rrit fëmijët e vetë këtu me ju, të dy jetojnë Shkodër e në Tiranë. Asë njani nuk do me ditë interesat e bashkisë dhe qytetarëve të Vaudejësit, po interesat e tyne personale. Ma duhet me avan një herë për gjithmonë stop kësaj të keqe e cila ka drejtu 25 vjetë Bushatë. Skalatorët e bashkisë dhe Vaudejësit, dërsa qojnë vaditjen 100% të rejtojnë e Ashtës, nuk do të jekën një sekundë nda Ashtë. Banorët e këtyre zonave premtuan se në 14 maj vota do të jetë për Partinë Socialiste dhe Kristian Shkrelin.